vetëm fitore, bashkë për ndryshim, për si do dilni në zgjedhje, për të çrënjosur monizmin nga pushteti vendor edhe një herë e përgjithmonë për të rikthyer llogaridhënien. Partia Demokratike dhe Partia Liris do të dalin në një koalicion së bashku? Të gjithë opozitarët janë bashkë për ndryshim. Kaq, faleminderit. Se nuk jepni përgjigje drejt për drejtë. Çfarë diskutohet për teknalitetet në zgjedhje? Kandidatet primareve janë të mrekullueshëm, janë të jashtëzakonshëm. Edhe kam thënë përpara, nga Tropoja deri në Saran, ne i konsiderojmë gjithë kandidatë edhe të partisë Liris. Janë mrekullueshëm. Do kandidojnë kandidat nga Partia Demokratike për këshillat bashkiake, dje keni publikuar një listë të Tiranës me vetëm antarët tuaj, pra kandidatët e partisë të Liris. Shumica dërmuese gjithë këshillave bashkiake do të jetë e opozitës bashkuar. Faleminderit.